Pandemia e COVID-19 shtyn mësimin universitete deri në tetor, ndërsa viti ri akademik do të fillojë në nëntor. Ministri i Arsimit Besa Shaini ka pranuar se mësimi online nuk ka funksionuar si duhet. Për këtë arsye në muajin qershor, të rinjtë që do të diplomohen do kthehen auditore për përsëritje të ndryshme, seminare dhe laboratore, ndërsa provimet për këtë kategori do të mbahen në ver. Mësimi online i ka vendosur në situatë pabarabartë studentët. Duhet të mundësohet kthimi në auditor për përsëritjet apo edhe për seminare dhe laboratore për një periudhë 3 apo 4 javore gjatë qershorit 2020. Provimet dhe riprovimet për studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimit zhvillohen në muajin korrik dhe javën e parë të gushtit. Studentët e viteve të tjera do të kthehen auditore në fund të verës, kur të jetë mbyllur faza e provimeve të diplomimit. Që kthehen në auditor me 25 gusht të vitit 2020, për një periudhë 3 deri 5 javore deri në fund të shtatorit, në varësi të nevojave që kanë për përsëritje apo edhe për punë laboratorike. Ndërkohë, vazhdon mësimi online dhe mbyllin të gjitha pjesët e lëndëve që mund të kryhen në kushte shtëpie. Provimet dhe riprovimet për këta student, pra për studentet e viteve të para dhe të ndërmjetme, të gjitha cikleve, zhvillohen në tetor të vitit 2020. Fillojmë vitin e ri akademik në nëntor të vitit 2020. Ministri i Arsimit kërkon nga universitetet të zbatojnë të gjitha rregullat e higjienës dhe distancimit fizik. Dhe të sigurohen kushtet për higjienizimin dhe pastrimin që është i domosdoshëm në kohën në cilën po kalojmë, si dhe të sigurohet distancimi social me studentëve me zveti dhe me studentëve dhe pedagogëve. Shaini pranoi se universitetet private për shkak të kushteve më të mira, këtë periudhë kanë qenë më të avancuar me mësimet online. Këto institucione do t'i vendosin vetë periudhat e provimeve, por do të zbatojnë njësoj masa dhe distancimin fizikë.